femrat më të paharueshme të horoskopit i përkasin këtyre shenjave. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Nuk ka asnjë gabim tek to. Intensiteti dhe besimi i shtynaj shumë sa të bëhen të paharrueshme. Dashi. Dashi njihet për intensitetin dhe qëndrimin. Ato janë frymëzuese, posedojnë forcë jashtëzakonshme dhe shumë kurajo. Ato janë të sinqerta dhe autentike. Marrin iniciativën veçanërisht në një marrëdhënie. Ato kanë një frymëmarrje të fortë të jetës që as rutina më e nxituar nuk e anulon. Nëse keni nevojë për pak frymëzim për të ndërmarrë ndonjë veprim, mund të flisni me gruan e shenjës së dashit, pasi ajo me siguri do t'ju inkurajojë. Mbi të gjitha ajo është e guximshme, autentike dhe zakonisht merr iniciativën në shumicën e situatave. As rutina e vrapimit nuk mund t'ua marrë frymën grave të kësaj shenje. Binjakët. Binjakët janë jashtëzakonisht optimistë dhe bisedues. Me to biseda nuk mbaron kurrë. Ato janë të këndshme dhe duan të jenë të pranishëm në jetën e tjetrit. Ato janë racionale dhe shumë shoqëruese. Kur ato janë në një lidhje dashurie, janë të përkushtuara për të ndihmuar me gjithçka. Zotëruesit e një karizme mahnitse, ato shënojnë jetën e një mashkulli për të qenë i gëzuar dhe tërheqës. Luani. Nuk është vetëm bukuria ajo që i bën luanët të dallohen. Ato janë karizmatike dhe përhapin gëzim kudo që shkojnë. Është shumë e këndshme të jesh në praninë e tyre. Ato kanë një dinamizëm të lindur, nuk e fshehin zemërgjërsinë dhe afeksionin e tyre. Ato nuk janë njerëz të vakët, u pëlqen gjithçka e hapur dhe japin 100% të vetes në një marrëdhënie. Shigjetari. I njihni ato pra që ndriçojnë dhomën kur shfaqen? Ato janë shigjetarët, miqësorë dhe shumë të shoqërueshme. Ato tregojnë një shfaqje optimizmi dhe janë të gatshme për çdo aventurë. Ato duan të prishin rutinën dhe lidhja me to është sfiduese, sepse ato vinë me ide të egra për të bërë diçka ndryshe. Ato vrapojnë pas asaj që duan dhe nuk bien në viktimizëm. Ato janë shumë besnike, i bëjnë burrat të dashurohen me to. Për të gjitha këto karakteristika. Britjapi, zotërues të mençurisë së pamatshme. Ato janë të përgjeshme dhe këmbgulse, të qeta, të pjekura dhe të sinqerta, pa humbur ëmbëlsinë e tyre. Ato janë të afta të transformojnë një ditë normale në diçka të bukur dhe të veçantë. Ato duan të flasin për të gjetur zgjidhjen e çdo lloj problemi. Ato vendosin një shfaqje të shoqërimit dhe dashurisë. Peshqit, ato janë misterioze në fillim të marrëdhënies, por pa nga pak hape dhe tregojnë se janë gra të pabesueshme, me dhemshuri dhe një shpirt bamirës. Përveç se janë të sjellshme dhe të përulura, ato e ngrenë shpirtin duke qenë dëgjuese të shkëlqyeshme dhe duke mos bërë gjykime të panevojshme. Një tjetër tipar goditës i tyre është jeshia. Ato luftojnë vazhdimisht për të, konsiderohen si më të parezistueshmet në marrëdhënie, pasi vendosin gjithmonë romancën në gjithçka.